Artanja Myqelefi fitoi edicionin e 33 të festivalit të këngës për fëmijë në Elbasan. Ajo triumfoi mes 12 konkurrentëve që ishin përzgjedhur në finalin e aktivitetit që tashmë është kthyer në një traditë për Elbasanin. Organizatorët thonë se veç gjallërimit të jetës kulturore të qytetit, festivali synon evidentimin dhe promovimin e artistëve të rinj. Çmimet e dyta shkuan për Kamela Bajramin me këngën Ngrita Zërin dhe Sergita Varfi me këngën Bota Ime, ndërsa çmimi i tretë për Laura Boriçi dhe Noel Hoxhollin.